Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, njeriu i ka tri momente që nuk ka më të vështira se ata. E para është kur ka ardhur në dynjë, kur është dalë prej mitrës së nënës, nuk e ka njoft as kendi. Ka qenë shumë jabonxhi, prandaj dhe ka qajt. Është momenti i vështirë. Momenti i vështirë është pastaj natën e vorrit, kur e lëm brenda në errësirë, kur atë e lëm me të vdekurit, ai nuk e njeh asnjë derisa të takohet me ato të cilët i njeh. Pra e lëm në vorr. Nata e vorrit është momenti i vështirë, momenti i errësuar, momenti i trishtuar. Subhanallah. As jastik i lëm me vete, as një avnëm një lëkur, ani një sejade, as ja vëm një pastaqi, as i vëm një kauç, po e lëshëm në tokë thjesht. Subhanallah. Pa njoft askend e lëm vet. O Zot, kur e lëm vet, çka bën ai? Vin te kryet namazi. Thot mos u frigo, un jam këtu. Vin në të gjatë agjerimi, vin në të majtë zekati, vin në fund kanë dhe haxhi. Punët e mira i vin rreth e për qark dhe i ndihmon që të mos trishtohet derisa t'i jep leje Allahu dhul xhelal që ai të takohet me ata që kanë ndruar jetë më parë. Pra, vdekja të befason në vllajdashëm.